Shtyrja e negociatave Spartak Ngjela, ndërkombëtarët kërkojnë luftë ndaj korrupsionit. Rama ka marrë porosi. Avokati Spartak Ngjela, duke folur për shtyrjen e negociatave, deklaroi se EBE kërkon që të luftohet korrupsioni. Gjatë një interviste ai tha se EBE kërkon reforma dhe pika kyçe është reforma në drejtësi. Nëse kryeministri do t'i kishte bërë reformat deri në fund, nuk ishte Maqedoni Veriu që do të na ndalonte. Ata e din që edhe kryeministri shqiptar nuk ka qenë me vullnet të plot për reformën në drejtësi dhe reformën antikorrupsion. Kam përshtypjen që kryeministrit i kanë thënë që të eliminoj korrupsionin nga qeveria, ambasadori amerikane tha se këta bëjnë sikur. Unë e dija se panisur goditjen penale për korrupsionin nuk ishim shpresë për hapje negociatash, por këta e bën fakt të kryer nisjen e negociatave, tha Ngjela. Matei Ngjela thekson se duen kapur peshqit e mëdhenj dhe se Shqipëria është e pushtuar nga korrupsioni. Ka nisur procesi, por nuk ka shkuar ende te peshkaqenët. Ambasadoria goditi KLG-n dhe KLP-n, do me thënë që këta ka kapur korrupsioni, këtyre u tha, bëni sikur. Pushtuesi nuk bën ndonjë gjë më të madhe se sa bëjnë të korruptuarit, pushtuesi merr paratë e popullit dhe i çon në vendin e vet. Shqiptarët janë të pushtuar nga korrupsioni, këta po tremben pasi antikorrupsioni po u merr drejtësinë dhe kur u merret drejtësia, të korruptuarit janë të pambrojtur, u shpreh Ngjela.